Mirëmëngjes. Pasi mbarova të gjitha, lava dhëmbët, fytyrën, aplikova kremra, tani jam gati për të rregulluar flokët, se shikojni pa. Nuk i kam farë dhe më janë bërë si lesh. Tani mendova që me ju të ndaj mënyrën se si do bëj ondët valë të shpeshta, i bje valë të shpeshta, dhe kam marrë tjastërën. Rëgjua dhe Rogerti tani. Mirëmëngjes, Roger. Mirëmëngjes. Pyt, më duhet të ndes dritën. Se nuk ka shumë dritë këtu. Okej. Tani, t'ju tregoj pak pjastrën. Kjo është pjastrën që bën ato valet që pyesni, besoj vazhdimisht. I kam bërë dhe më parë, mi ka bërë Kiara, por unë kam dhe vetë pjastrën e kam pas tjerë kur kam qenë fijuar, kështu që unë e kam thjesht në njëherë për toj t'i bëj, por vendosa t'i bëj këtu me juve dhe t'ju tregoj pak mënyrën se si bëj flokët me valë. Në fillim përmëdojmë t'i kref, tani janë gjuar dhe kumë shqit nga gjumi, bëjnë shumë. Tani janë oke, si ku kam nëndi për në elastiku, të ndaja flokët. Oke, kam një tjetër këtu, do ndaj gjysme. Nuk do i bëjt shumë të regullëta, pasi nuk është se duha të mduken shumë të regullëta. Me qënë se ne do ikim plash, nuk është se do shkojmë diku tjetër. O, zoti madh.
përse mos të vënohem shumë duke bërë flokët. Atëherë. Unë nuk kam marrë asnjë produkt për flokët që para dhe pas, më thonë të drejtën. Mora shumë gjëra të i harrova. Marrëm një seksion flokësh. Unë e kisha ndezur më parë, të thotë që është ngrohur. Edhe kështu e ujim poshtë. Si që thash, mund t'i bëj shumë të ngrakuara, shumë të rregullta, dhe bëj më shumë si të rregullta. Ja ku është. Shikojeni? Tani të gjitha flokët do bëhet kështu. E di, është një mundim shumë i madh ndaj si bëhet shpesh herë. Por gjithsesi ngjajnë shumë bukur. Mund t'i bëni me gësheta, pak a shumë e njëjta gjë është. Por unë po i bëj me pjatë. Isha për partita. Shumë bukur. Tani, dua të bëj dy gësheta këtu, në këtë mënyrë. Si këto gëshetat këtu ja dash dhe për sfit rejas, dhe si besoja sa e mund të shkojnë shumë. Nuk e di nëse mua dhe më rrinë, pasi unë kam baluke dhe i bjetë jenë më të vogla se pjesa tjetër, si që shikoni. Nuk vinë më poshtë këto të mijat. Thank you.
të më rinë shumë gjatë. Ta bëj një herë këtë. Ja, kështu. Të pëlqej? Shumë kjot. Shikoni, kështu. Nuk e di sa dhe më rrinë këto gësheta, se më kam balu ka dhe bimë shpejt. Po njësi i keni të gjata, kam përshtypin që do rrinë. Ta një unë të lyem. Nuk është të do lyem, kështu ti thjesht do vendos vetëm baby creamin edhe një buskuq. Kjo për arsye që do bëjmë foto dhe video, se ndryshe nuk do lyesh fare. Ja, u bëra dhe gati. Kjo është luku final. Si që thashëm, gësheti im ka rënë këte, se kam ba luke, por juve që s'keni do ju ri. Kjo është bikini farë që unë sot do bëjmë foto, shqipe sa të buka që janë. Përpërsi janë dhe pink. I kam kombinuar me këtë kimono që ka disa lule që janë roz, po da shikoni, dhe kombinuar shumë bukur me thyën rozën me këtë jeshile. Bërë gati ti? Po, gati. Na tregoj çfarë ke veshur. Është dita fundit që të them. Atë. Kjo është kanadiera full and beer që ja kam marrë vjet. Shumë anë kam marrë vjet. Këto pantolonat e plajit jeshil, ne si mi kombinuar sot? Si mi kombinuar sot? Po, nëse shkojmë në të lullet, po. Oke, hajde. Shkojmë dhe lullet. Shkojmë. E imi gati sot? Gati. Me pak fjalë, me këtë veshje do bëj një foto. Por në plajt nuk do rri, sepse kjo të mbulon shumë. Si që shikoni. Edhe më bon via-via. Nuk është se nëzijem të amon. Jam nëzirë, po. Marë via. Po, hiqë nga prekime. Edhe, voila. Dërsa veshja tjetër që të vesh, për plash sot, është kjo. Që do rrim plash, sepse kjo është shumë bukur dhe kjo. Është hëmës. Me këtë do nëzijem. Shisa e bukur. Dhe do i vendos këtë rjetën sipër. Se shkojnë të dhja bashkë. Edhe, voila. Nuk e kuptoj pse bëhet turbull shumë herë kjo kamera. Ne kemi bërë gati, valigjën e kemi dërguar, kemi vetëm ca gjërat fundit për të mbledhur, e do ikim. Yes! Ta bëj herë si Spider-Man-i. Gati. Keni parë kështu, keni detyruar ndonjëherë të marrë edhe burri çantën vetë. Këto do e mbaj rogeti se ka pëshirët. Nërsa kjo është e imja. Në futur laptopit. Në futur patetinat. Do shtim kohën. Edhe kjo që ka filluar të apërdor të rogeti vetë mund. Edhe në më gjithë këto se kur futëm në det gjithët e flokve. Kur futëm në det, unë i lidh nuk i nuk i lë të lira. Kam dhe syze, kam arë duka syze. Të dyja janë në këtë njërë për presja, karikusja dhe gati. Të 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 sakurur, jemi okej. Qantat gati, rogeti po merë më vetë urina, sot është bërë shumë pëntor, i ka bërë gjitha punët vetë, i ka quar sa janë bërë unë gati, i ka quar të gjitha gjërat në makinë, dhe kuja bën flokët gjithë në gjesin. Hajë lumën, për burin që kam. Oke, jemi gati për të ikur, të fikim në tualetin, baj, pafshim dhe më bukur.